Viola Dosti dhe partneri saj i ri Erold Belegu po shijojnë pushimet në një nga resortet më luksoze në Bali. Çifti ka zgjedhur një nga vendet më të shtrenjta, Bulgari Resort, ku çmimet për një natë arrin në më shumë se 1000 euro. Me të mbërritur në destinacion, Viola dhe Eroldi nuk kanë nguruar që të ndajnë për ndjekësit e tyre disa foto nga destinacionin që kanë zgjedhur për të pushuar. Të mbështjell në një ambient shumë ngjyrës dhe në perëndim, ne jemi të humbur në shoqërinë e njëri tjetrit, të rrethuar nga eleganca, megjithatë, është e qeshur ajo që mbush vërtet ajrin, një mbrëmje perfekte ku koha ndalon, momente luksoze, shkruan Viola.